Shoqata e transportit ndër qytetas kërkon përcaktimin e stacioneve të ndërmjetme për të qenë më afër kërkesave të të gjithë qytetarëve dhe për të mos u penalizuar nga task force apo policia rrugore. Përcaktimi i tyre kërkohet të bëhet sipas kërkesave të qytetarëve, por pa prekur as interesin e shoqërive lokale. Stacionet e ndërmjetme kanë disa kritere përcaktimi. E para është nevoja e udhëtarëve për të përdorur këto stacione qëndrimi, pra aktualisht janë vendosur stacionet të cilat de facto ekzistojnë dhe përdoren nga udhëtarët, por një kriter tjetër kryesor është dhe distanca nga qendra e qyteteve apo terminalet e qyteteve, që do të jetë rreth 15 km deri në 17 km për të mos prishur punën operatorit të vendos. Problemi është edhe konkurenca e pandershme për të cilin shoqata kërkon nga policia rrugore të veprojë sipas rregullave të qarkullimit rrugor dhe të mos vendos gjoba me urdhër nga drejtuesit e tyre. Bëthirje domethënë efektive të policisë rrugore që mos zbatojnë urdhrat apo udhëzimet e drejtora për të zbatojnë kodin rrugor, sepse për gjobat e paligjshme që ata vendosin të pabazuara në ligj do përgjigjen personalisht ndoshta edhe deri në ndjeke penale. Gjatë prezantimit të draftit për përcaktimin e stacioneve të ndërmjetme u diskutuan edhe problemet të tjera të transportit, ku vëmendjen kryesore e morën linjat e paligjshme që operojnë në të gjithë Shqipërinë.